Përshëndetje, jepi bashkë në lëndën gjuhës Shqipe klasaj 9. Tema mësimore, rrno vetëm për me tregue, atë Zef Plumi. Rezultatet e të nxënit. Lexoni për të kuptuar dhe për të dalluar tekstin letrar dhe jo letrar. Veçoni det çështjet kryesore duke ilustruar me detaje. Analizon qëllimin e autorit duke vlerësuar mjetet që ai përdor në tekst. Fjalët kyç që do të përdoren: diktaturë, internim, shkrimtar, vuajtje, kamp, dëshira për liri, pelikan. Informacion për librin. Lexojini me kujdes informacionin, informacion të cilin ju e keni në librin tuaj. Në krypore të vlonës. Fragmenti është këputur nga libri kujtimeve Rrno vetëm për me tregue. Në fragment rrëfehet jetesa e vështirë në burgje dhe kampet e internimit ose ndryshe kampet e riedukimit, emërtip vendosur nga vetë diktatura për kampet me të burgosur, që shpesh her i quanin edhe kafshë pune. Lexoni me vëmendje fragmentin edhe në tekst. Pasi ta keni lexuar, mësimin tregoni. Kujtimet e fragmentit lidhen me jetën brenda burgut apo jashtë? Pse? Ilustroni mendimin tuaj me detaje nga fragmenti. Në fragment, kemi mjaft të dhëna interesante për jetën e pelikanëve në grup. Cilat janë ato? Si përshkruan autori nga ana letrare shpendët? Ç'tregon kjo për stilin e autorit? Dalloni në fragment detajet objektive me të cilat rrëfen autori. Më pas, interpretoni lidhjen, shtektimi i shpendëve, dëshira për liri e të burgosurve. Ndonë se i burgosur, atë Zef Plumi na jep mesazhe. Dashuria për natyrën dhe shpendët, dashuria për liri, toleranca dhe mirëkuptimi. Ilustroni këto me pjesë nga teksti. Detyra. Shkruani shkurt se si e përjetoni mesazhin. Punë të mbarë.